që unë po shkoj në kinema. Do të shkoj vini natë në Skype për filmin e Skype. Për filmin e Skype apo për kanalin tënd? Për kanalin tënd dhe për kanalin e Skype. Okej. Isabel. Qa do shikosh filmin e Skype? Po ti qa ke vesh këshu? Një vesh si Skype. Një vesh si Skype? Ake. Ake. Sofia!
Përcet. E ka po gali. Po. Sofia.